sepse tash do ta kalojmë temën aktuale të javës, do të flasim pra për politikë. Është një parti e cila ka fillu me kryetar femën, pa të marrë një kryetar tjetër, cili ka kalu në parti tjetër, tash me zgjedhjet më të mundshme demokratike kanë zgjedhur prapë një kryetare femër, pra do të flasim për femrat politike dhe për Partinë Social-Demokrate. Who runs the world, thot Beyoncé, girls. Pra vajzat e rrotullojnë botën edhe duhen me rrotullu, unë i ftoj gjeneratën e vjetër dhe gjeneratën e re të politikës, Kaçusha Jashojn dhe Majlinda Nushin. Mala show. Dhe mirë se ju qej. Mirë se gjen. Edhe pse je ma vjetër, respekti, prapë se prapë gjaku i ri. Ja dhash dorën edhe thash mirë ma, ma për para të reve. Bile edhe në praktik ta zbatojmë ato. Mirë se erdhët edhe njëherë. Partia Social-Demokrate, me gjithë problemet që i patë dhe me gjitha ndryshimet, prapë se prapë po mbjetan. Po mpyt një mua. Po, juve, ma po, sili, ma... Kurs ka qenë jashtë rjelave, prej themelimit 23 vjet, kemi pas perula ku kemi qenë ma aktuel, ma pak në opinion, po partia ka qenë stabile edhe vazhdon me qenë, edhe mendoj se do tjetë edhe shumë ma e fuqishme. Partia Social-Demokrate e Kosovës e themeluar me datën 10 shkurt 1990, është partia ma vjetër në Kosovë, po? Në periudhën e... Oshtë registru në atë kohë në numër 3. LDK-ja 1, partia parlamentare 2, na e 3, e masën dhe edhe do parti tjera. Për fillimit themeluse partis, po ndërko patet edhe ja dërzut partin, më mirë me thonë, General Agim Qekut, i cili gati për 2 mandate majtë edhe sekretari partisë. Ja, që shumë. Unë e kom qenë 10 vjetë kryetare, prej 98-ës dhe rrë 2008-ën. Prej 2008-ës, zotë Agim Qeku ka qenë kryetar, mirë keni thonë, bashkë kemi dorëzu, se shumë letë ka artena. Po. Ka qenë një interes për bashkë. Ma te për si marveshje. Si marveshje, po me një mënyrë me pajtimin e të gjithëve, si kur që ka shku qaqë letë, na apert kemi qenë mirë kuptim kemi pas në dajti edhe mendoj se vendimi jonë është që kryetarja e re do të thatë edhe ma shumë që na mo nuk e mormi presja shtit, po i kemi kuadra mrenda. Do thotë do të bëhet një zhvillim i mrendshëm i demokracisë. Do të zhvillim i mrendshëm që vetë fakti Majlinda është 10 vjetë e na, nuk ka mujtë me orë në shprejhje për shkak ashtu ardhjeve dikujt, po do të vazhdojmë me kuadra tona. Zoja Kaçusha, unë pyetjet e parë rreth historikut të Partisë Social-Demokrate ju bona juve, po tash e tutje për partinë, më fal, ju jeni veç antarë thjesht. Do të konsultohem atë për me kryetaren e partisë. Në tetor të vitit 2012 është zgjedhur si kryetar Agim Qeku, po i cili të gjithë të dini tash që ka dhënë ndërheqje për Partinë Social-Demokrate dhe ka kaluar në radhët e Partisë Demokratike të Kosovës. Kështu që ka humbë dhe funksionin, jo vetë si kryetar, po edhe si antar i kësaj partie, kurse me 23 shkurt, jenë baj zgjedhjet në Partinë Social-Demokrate. Është e vërtet, ndejonim fillim për hirë të respektit që kam ndaj zonjës Kaçusha, ti falenderohem, sepse Partia Social-Demokrate shënohet si partia parë në Kosovë, e cila edhe përkundër historikut saj aq gjatë, edhe ka qenë përfshirë në të gjitha ngjarjet, nisur që nga të 90-tat e deri në kohën e pavarësisë Kosovës, me një unanimitet mund të them dhe në një mënyrë të demokratike që uroj që të jetë shembull edhe për parti tjera në Kosovë,
Neve e mblodhëm këshillin drejtues si organin më të lartë i cili vendos për zgjedhjen e kryetarit. Ashtu siç edhe dorëheqja zotrit Çeku u miratua pa shumë zhurm, po në të duke konsideru që është vendim individual dhe është e drejtë çdo individi që të përgjigjet për veprimet e veta, po ashtu vendosëm që në, me votat mshefta dhe në mënyrë teje transparente të bësh zgjedhja e kryetarit të ri. Kemi qenë dy kandidat potencial dhe kundër kandidatin rastin tim ka qenë një nga themelusit e Partisë Social-Demokrate, po ja që fatmirësisht prezencën e gjithë delegatëve pas numërimit votave fitoria ishte shumë bindëse dhe mund atë moment e vërtetova se me të vërtet Partia Social-Demokrate i përmbahet parimeve të saja bazë e që një ndërto është edhe barazia gjinore, që do të thotë se femrat mund dinë dhe ja dalin. Mund dinë dhe ja dalin. Në qëfse e konsiderojmë si një parti e cila edhe ka qenë dervon pozit, në pozit mirë, po ata në pushtet do të thotë, prej momenti do eqës kryetarit ma nuk jenin për shtetë, apo? Ashtë e vërtet, po. Ashtë bo kja në mënyrë automatike? Mi o thëmë... Ka pas mos marveshje me... T'ju them të drejtën e ndjej si handicap të gvetja, pse nuk kam qenë e përfshirë në kohën kur ka ndodhë koalicionet. Dhe kjo kishte me qenë mësim për të ardhmen, njëjtën kohë, sepse koalicionet e para nuk bëhen në emra individsh, as lidersh, por bëhen me vendimet si ati nga organet më të larta të partisë. Koalicioni AKR dhe PSD, si koalicion është unë nuk kam qenë dhe më thone përfshim kuadrë të asaj, dhe nuk kam qenë prezente dhe zduat flasë ma gjatë, se konsideroj që e shkuara i takon të shkuarës dhe ne duhet me ndojmë si teci për para. Por me gjitha të, si koalicion automatikisht me dorëheqjen e zotrit Çeku, kemi marrë një e-mail, për arsy se asë njerë nuk jemi taku me personat fjallë, në bas të cilës duhet se është ndërprej koalicioni për shkak premtimeve jo të mbajtura nga ana liderit. E kemi konsultu në kuadrë të antarëve të kryesis dhe mund të them që ka qenë qëndrimi im individual që neve të kaluarën, t'ja lem të kaluarës dhe të urdrojmë, të hecim për para, duke me ndu se kemi shumë vlera dhe shumë pun për të bërë, e me qenë se ajo pun në jeve na pret, pse duhet të akthejmë kokën prapa. Po qka ka hume këtë tash Partia Social-Demokrate? Përveç kryetarit dhe të të cili ka kalu individualisht parti tjetër, pra keni hup, e keni hum bato votat e koalicionit para zgjedhore. Keni pas të drejten marvesh, ka qenë marveshje a shkrume? Ka qenë shkruar, e kam lexu dhe në bas të asaj marveshje vim në përfundim, mendoj çdo njeri intelektual në rase lexon marveshjen, vjen përfundim se zotri Çeku ka qenë, e ka fitu drejten e të qenërit ministrë në bas të votave të PSD-s, gjithë të cilën edhe ai personalisht nuk e mohon, dhe e quim si jo të drejtë pse duen votat të PSD-s automatikisht keq kuptohen nga palët tjera dhe të konsiderohen si votat të një individi. Por me gjitha të, sa i përket ikje zotrit Çeku, unë e përsëris në të qenurit lider, e respektoj si Majlin, si kryetare tanishme e Partisë Social-Demokrate, i falenderohem, tregoj që respektoj publikisht për irt vlerave që ka si general, ndërsa si lider partije, gjë që e kam pohuar dha i vetë, mendoj se nuk e ka pasur kohën e duhur që t'ju përgjigjet kërkesave të organizimit të partisë. Përveç që domit i cili ju ka bu juve në koalicion, këta është makërën, sigurisht, sepse nuk mund të kalujnë për koalicionit makërën në koalicionit me PDK-m, do të thotë për punë ministra. Keni hupë edhe të drejtën e deputetit edhe të ministrit. A mujtë të Zonja Gaqush është ma kompetente për e rëgjëtje. Koalicion si koalicion nuk ka funksionu prej filimit. Oshte vërtej që në marveshje të cilën e patëm mrena koalicionit, nuk kemi qenë vetëm Partia Social-Demokrate me AKR-n, ka qenë edhe është Partia Drejtësis, nuk është skjaru në mënyrë shumë kapazyme që në shumë a detale, që ose hup vendin e në parlament deputetit me marjen e ministris, atërë ajo në ato obligime edhe ndaj votave të cilët na kemi fitu se nuk ka qenë pak. Por në bazë ligjës gjëdorë, ka mujtë edhe në bazë marveshës mrendas, ko lidhje që ose nuk është e shkrumen në letër.
po nuk ka funksionu. Prandaj, ka met, po neve edhe tashtime në pyte edhe në ka met aqme qenë edhe në kuadrë të koalicionit. Po. Pos që se kemi hup vendin parlament, do me thonë kemi hup statusin partisë parlamentare. Po. Ajo është problem. Por, nuk kemi kërku, si kur që tha dhe Majlinda, nuk kemi kërku fare një ministri tjetër, ma si zotri Gjeku ka met, edhe s'kemi kërku asë shkarkimin e ti, edhe po. Na kemi qenë dhe i ti shumë korekt. Por, ma tutje, mendojmë si partit, është bu në ndërkohë edhe profilizimi partive. Në atë kohë, për të ribo në koalicionet me parti tjera, si për me PDK-n, ta është në bo partit të djafta, na e kemi orientimin ton, programin ton, na për ma tutje, si kur edhe vetë që ta. E një qendrë e majtë? Neve jemi qendrë e majtë. E vetë mirë parti cila haptës po thotë që jemi qendrë e majtë. Po na kemi faj që s'kemi skjaru që ka do thotë majta, qendrë e majtë. Kretë po mendu që është komunizëm e lidhën që s'ko lidhje. Qendrë e majtë mirët ma tepër me, do thotë me qështit sociale, se sa me qështit kapitale, ta thëmë kështu. Dhe të të ma te për përkujdesin i për njëri unë edhe për qështu. Ta morë në shembulin në Gjermonisë, Skandinavisë, përgjësi, këtë Evropa, po. Në pjesën e vendeve në tranzicion që janë, ja. Për fatë kesh njëve për 50 vjetë komunizmi, na ka jopë me kuptu ato që socializmi edhe qështit sociale janë edhe po kesh kuptuon në këta. Unë mendoj se është falë, mendoj se ekziston një dezinformim, për mos të thonë një mos njoje e të vërtetës lidhur me se shka kuptohet me të qenurit partije djatë dhe shka kuptohet me të qenurit partije majtë. Në disa debate televizive më ka arë si befasin cilësinë e qytetarit Kosovës, kur kam dëgju nga njerës, le të themi, analist politikës, kur në mes debateve deklarohen që në shtetin e Kosovës nuk ekziston asnjë parti e cila i përket qendrës majtë. Më lejonit ju them me shumë bindje, Partia Social-Demokrate është parti e profilizuar që nga themelimi saj dhe në rast se lexohet programi dhe platforma programore saj, vim në përfundim se kemi të bëjmë me një parti e cila është qendër e majtë, e cila detyrë të vetën e ka mirëqenjen sociale dhe sigurinë sociale të qytetarve. Për Partinë Social-Demokrate, qytetari është i shenjtë. Dhe kur flasim për Kosovën si shtetë, unë mendoj se parametrat ekonomik neve nga përcaktojnë se cila prej qeverive ose cili prej programeve kishte me qenë ma adekvat. Neve jemi shtetë i dalu nga lufta ka tashmë 13 vite dhe jemi që 5 vjetë që funksionojmë si shteti pambarur. Dhe fatkeqësia është që neve jemi me një nivel shumë të ulët të zhvillimit ekonomik. Mu më duket absurde dhe flasë prapë në cilësinë e një intelektuali, është e pa kuptueshme se si mund të flasim për të djathën për atë sa kemi nivel të ulët të zhvillimit ekonomik, për qëfar kapitalizmi mund të flasim. Atëherë, kthehem të ajo që prapë na duhet një balans dhe e them se shumica partive politike e kanë problem edhe rreth programeve të tyre, në rast se i hapim edhe i lexojmë, vime në përfundim që në kuadër të këtyre partive deklarume si djata, shumica e pikave të programit ju përkasin pikrisht partive të majta. Po sa mu i me vënë njëtë këto, kur dihet që pikrisht neve na duhen, që se krasoj me vendet evropiane, pikësht neve në duen partit e majta cilat do të kujdeshën këta, së masi e kemë papunësin matë modhen, sigurimet shëndësore, sigurimet sociale nuk i kemë kërkum, shumë shërbime nuk në ofrohen falas, cilat duen më ofru përshka këte varfris dhe GDP-së që kemi shumë tullët. Ashtu është. Sa ju ka bëtë domë, veç edhe një pytje për historinë, mandej po flasim për tarmën, sa ju ka bëtë domë si partit do të thëtë dërheqja e kryetarit dhe i tashë? A kini mujtë me vrejtë një... Më thamë drejtën, me ikje në liderit, neve nuk kemi pas asë një levisje nga asë një antarë qoftë dhe ata të tjeshtë,
për arsye se janë antarë të kryesisë, është këshilli drejtues, e pastaj vijnë edhe antarësia apo votues të Partisë Socialdemokrate, dhe në bazë të informatave dhe bisedave zhvilluame me ta, pos ikjes liderit, asnjë lëvizje tjetër nuk ka pas brenda partisë. Sa është e gatshme tash Kosova si një shoqëni demokratike me pas një kryetare femër? Problemi është se na muj më mbur para Evropës dhe para botës se kemi një kryetare femër, kryetare qytetit, po kem pas edhe ma herët, lider femër, po kjo kryetarja e tanishme, unë e kom thonë ma herët, e thëmë edhe sot, nuk ka ardhë mënyrën më të mirë të mundshme demokratike. Kështu që na sa imi të gashëm e pranu, s'kom ku gjo kunder kryetarës, po kom kunder metodës që shkartë. Vetë fakti i zgjedhjesime, ta shti dua t'jem pak ma në aspekt humorit atëm, edhe pse që ndrone vërteta, zavendësimi një generali me një kryetare është shembulli më i mirë i mundshëm. Sa është Kosova përgatit ne si shtet, unë konsideroj se për atë sa luftë bëm që të arrim deri te pavarësia saj, aq luftë na duhet që të ndërtojmë këtë shtet dhe të bëjmë të barabart me shtetet tjera të rajonit. Për ndërtimin e shtetit nevojitën vlerat. Vlerat vinë vetëm nga njerëz e kualifikum dhe profesionist. Aqë sa flasim për demokracinë në Kosovë, njëra nga qashtjet ma kyqe ka qenë përfasimi femrës. Në cilësinë e femrës, në cilësinë e nënës, në cilësinë e një gruaje e cila me profesion, unë jam farmaciste, magjistër i shkencave të farmacisë, pres shpejti edhe doktoratën, për kundër gjitha këtyre angazhimeve të mundshme, pse duhet të rrim anash? Kemi nga përvoja në bas përdiqëmërisë, kemi shumicë rastësh kur problemet të cilat sjelen tavolin janë shumë të pranushme dhe janë shumë më letë të zgjidhshme. Unë asë njëherë nuk thëmë se kemi probleme, gjithmonë thëmë ka situata dhe egzistojnë zgjidhjet e problemeve. Dolje për situatave. Po, dhe në rastet e zgjidhje të tërë problemeve, shumë më letë të zgjidhja vijet nëse kemi të bëjmë me femrat. Konsideroj, është shumë e vërtet, nuk du të abstrahoj, kom respekt për gjinin e kunder, mirë po me gjitha të jam pro femra, aty ku ka femra zhurmë nuk ka, as dhumë nuk ka. Muj vetëm një prej provojës interesantë është që në Parti Socialdemokrate nuk kënim qatë problem. Femna, moshu, të gjithë janë shumë gatshëm me besu një femnës. Edhe une kom... Edhe une pajtona me ju. Mrenda, e jashtë partis, aty na do të me tregu si shembu. Edhe unë pajtona me ju për partin si parti, për... Jashtë, e. Si kur të kishtë qenë kjo parti ma madhe, sa kishtë me pas fort me mbajt të tëtë, një pjestare femen me mbajt partin? Shumë letë. Neve duhet, në bas të shembulli, neve bindshëm duhet punoj me shoqërinë kosovare. Mentalitetin Kosovë, neve jemi dëshmitar të kohës, ka ndryshu, nuk është ai që ka qenë para lufte. Dhe për hirt këtëre ndryshimeve të shumta, atëherë neve duhet të angazhohemi dhe të abindim masën dhe të ikim prej stereotipeve tradicionale të cilat femrën e konsiderojnë vetëm në cilësin e një krijusit familjes dhe konsideroj se femrat kudo në rajon përfshi edhe shqiptarët e Kosovës, neve jemi të barabarta dhe kemi shumë gjërat përbashta me të gjitha dhe është mase nevojshme që jemi të përfshime edhe në publik edhe në sektorin privat. Në kosh veshkrimi familjes, unë e këmë thonë ma herët një Barcelet, po thëmë edhe sot bashkë lidhët pikësh për këta. Fëmi ju e pytë babën, thëtë që ka dëmë thonë burë me qenë. E thash edhe një herë tjetër, po lidhët. Thëtë baba i thëtë burë është, kur të rritesh, bua shi madhë, bua diku shi madhë, thëtë edhe për kujdeset për familjen, për kujdeset për fëmit, për kujdeset për ushqimet, për kujdeset për siguri e për shumë senet tjera. E thëtë mi adhonë pra babë, kur të rritna, du mu bo burë si mama. Është masë e vërtet, për atë sa përëndia ka... Po, pjëtona ju është masë e vërtet.
çështje nuk e për një më, po. Por asa Perëndia ka dhuruar që femna ta ketë edhe rolin e reproduktivitetit, edhe shoqëria ndërtohet në bazë të procesit të riprodhimit dhe rritet, atëherë pse ajo të mos jetë zonja dhe të jetë një lider shembull. E ka rolin e vet dhe gjithmonë ka pas kjo, po më së miri edhe në luftën e fundit. Po për gjuna, po a thom kështu popullor që për gjuna nuk jenë të ikzu ato të njëta të fryte, femnat. E mërita të luftës i murë këtë jetë kush, i murë në burrat. Na kemi qenë si parti për kras iniciatives për 30% obligative në vota, po. Që femnat me qenë pjesë masë në kuvendin. Në parlament, po. Parlamentin. Por, a është kvalitet është diçka tjetër. Se mbrenat partis, që ose nuk i kemi frymën demokratike edhe vlerësimin real cilët gra duhet me qenë propozume, është problem se në ato parti ku s'ka demokracia, atëre femnat vetëm i plëcojnë nësa për numër. Pra ndër nuk mui me qenë të knoqën nështë për nivelin edhe angazhimin e grave, po kjo vlenë edhe për moshku. Nuk është kjo bashkë që vetëm vjen për... Ligji fatmirësisht shumë bukur shkruan, po nuk e kanë kuptuar dhe po më pëngon që gjithmonë thonë që minimumi, si pas ligjit për zgjedhjet në parlament, minimumi në lista duhet me qenë garantimi i 30% femna, nuk shkruan ashtu. Aty shkruan minimum 30% që duhet me qenë i ndryshëm prej dy emrave të parë të thotë gjinisë. Që do të thotë, nuk është veç 30% që është i garantum femën, po 30% që është i garantum edhe moshkull. Po. Varet prej nisit ku është. Po partia juaj me pas këtë femna, jini të obliguar që 30% mashkull me femnë. Sa që takimi të qartë, se mos po. Jo, ajo. Që mos jemi edhe ne absolut. Mos jemi absolut përkundrazi, të dy gjinit kanë përparësi. Mirë, po për asa sa kemi mundësi, do ta rrisim zanin për barazi gjinore. Sa ekziston mbështetja ndërkombëtare, Majlind? T'ju them drejtën, flasim gjithmonë për shtetet evropiane të cilat kanë përfaqësuar të tyre ambasadat në Kosovë. Për hir të mundësive që na janë dhënë që të jemi pjesëtar në disa prej shteteve, neve ashtu siç jemi pranuar si individ, konsideroj se jemi pranuar edhe si shtet. Unë mendoj që për kundër luftës të ushtrisë çlirimtare, të cilve ju jemi, domethënë të si popull jemi mirë njës dheri në fund, neve duhet jemi mirë njës edhe ndaj përkrajës bashkësis evropiane, në veçanti shteteve të bashkuarat Amerikës, dhe saj përket përkrajës në të qenurit lider, për aqë sa ko prej zgjedhjes time dheri me sot, kam hasur një mirëkuptim shumë të madhë, dhe për shtypja parë, ose ajo që është vlerësu më shumëti, ka qenë zgjedhja e një femre në krye të partisë. Sepse në kuadrët programeve të tyre, se cilës ambasatën, veçantit atyre të cilat në leadershipin e tyre kam pas për partinë social-demokrate cila ka qeverisë, janë edhe për hirtë programit, por edhe për hirtë faktit që femra gjindet në krye, më shtetje shumë. A do të keni përkraj edhe shtytje për tëre? Shpresoj që po. Êshtë akoma e rët, mirë po shpresoj që... E ki rastin me kalzu drejten këtu sonte, se ti mund është dhe mësë me kalzu drejten, po mas 4-5 vjetëve në Wikileaks në amorin vështë e këni forë. Jo. Teknologjia ka avancu aqë shumë sa që nuk mbetet dhe gjë pa u thënë ose pa u zbulu, është vetëm çështje kohe. Mirë po realiteti është që pra sa kemi qka të regojmë, normal që nuk duhet ezitojmë dhe duhet të thanë. Nuk flasë për një të ardhmet partijë social-demokrate, për atë sa nuk arrijmë që në ratë parë në të qenurit e udhëhequr nga unë, t'i hiqet nocioni partije vogël. Pozicioni i partijës normal që varet nga numri i elektoratit. Jemi viktim, du t'a quaj viktim, e të thënurit apo e nocionit partije vogël për atë sa ka kapacitete. Dhe detyra ime e parë është organizimi dhe zgjerimi i partisë social-demokrate që të arrijmë t'ju shpjegojmë gjithë qytetarëve të Kosovës që nuk është lideri ai që mbledh votën, po janë programet ato që duhet votu. Sepse në bazë programeve përcaktohet e ardhmja e
ati qytetar, gjithë qytetarve në përgjithësi. Kjo do të kishte qenë misioni im, e, në rastet kur veç mblidhet elektorati, atëherë partia do të pozicionohet në bazë votave të marra. Kuptohet, për momentin ja nuk jeni për çdo mburrë se për çdo lavdot për votat, po si parti për 20 e sa vite, gjithmonë në vazhdimësi keni qëndruar dhe keni qenë aktiv. Kjo është mënsi, do të nuk o si, si shumë parti tja, cilat edhe në zhdukë, do shta. Me këtë reformën zgjedhore, ne kemi prit më shumë. Kur gjë nuk është bo ma tepër, se mu përcaktu sa është përqindja, progu i për me kalu, 5% për neve nësë në konvenon, po është ma problem ma serios rrujtja e votës. Une shumë besoj se neve në kanë manipulu. Po shumë parti, ato edhe parti të mdoj, pa në konë le parti të vogla. Po s'kemi pos argument mër me... Duhet me pas qasë edhe me pas në këshillat e vend votimeve, me pas njerëz. Edhe kur iki, jonë do të zemë që janë vo pak mandushe. Sa të ndonë edhe. Pra mi po pajtohëm ato që ta Malinda, partia vogël, partia e madhe, baz numrit votave, po unë mendoj se na nuk jemi bashkë partia e vogël. Që jo, më thash, për nga votat, që se këqyë për nga votat është dryshë, për që se këqyë për nga programe, gjithmonë këni qenë me programe dhe... Ma të avancu. Gjithmonë këni qenë në opinion, në publik. Po mbesim të bashkësia ndërkombëtare. Qysh mirët të bashkësia ndërkombëtare ideja që mundet të thotë, a ekziston një përkrahje që mujnë qendrat e majta ose forcat e majta me i vynë Kosovës? Unë thash edhe më herët... Disponimi të tyre që është? Niveli i zhvillimit ekonomik të shtetit e përcakton se cili kishme qenë programi maj përshtatëshëm për qeverisje. Që është disponimi bashkësisë ndërkombëtare, shpitja? Akoma s'kemi mbrit deri në atë stat që ta japim një përgjigje me po se jo, po sido që tjetë në interes gjithve qoftë edhe bashkësisë ndërkombëtare është që të avancojmë me programe elektorale të cilat ndikojnë ose do të rrisin numrin e punësisë ose do të zvoglojnë numrin e papunësisë në Kosovë, do të sjellin një zhvillim ekonomik. Këto janë gjitha, mund të thëmë edhe kërkesat e bashkësisë ndërkombëtare që u bënë cila dhe do parti që u diqin në Kosovë. Për ju si parti, cilat janë objektivat kërësorë? Po flasim veç për kohën gjatë mandatit që ti du të kesh. Thëmë drejten dhe tri janë objektivat kërësorë të partisë socialdemokrate. E para dhe konsideroj është njëra ndër më kërësoret është funksionalizimi i demokracisë. Kur flasim për demokracinë, kuptojmë që barazi për të gjithë, para ligjit, e para, para zotit, e pastaj edhe para ligjit, të gjithë njerëzit janë të barabartë. Duhet që kuptu fakti se me pushtet, ose me të qenurit në qeveri, nuk do të thotë sundim bi qytetarë, po për kundrazi do të thotë përgjegjësi që të marrë shpërsi për zhidhjen e problemeve, qofshin ato të natyres ekonomike, sociale apo politike për se cilin qytetar, pa dallim kombi, feje, race. Në raste se në barimet kësaj do të punojmë, atyre normal që flasim për humanizëm dhe solidaritet, gjëtë të cilat i ka, historikisht e kam përcjellë popullin e Kosovës, dhe fatkeqësia jo ndodhë që neve e kemi humbur edhe atë solidaritet i cili na ka karakterizu me shekuj. E dyta, është funksionalizimi ligjit. Asgjë nuk mund të ndodhë në shtetë, mund të them, asë një zhvillim nuk mund të jetë i avancum në rrasë se neve nuk kemi institucionet pavarura dhe për asë sa jemi shtetë me kushtetut i pavarur dhe egzistojnë ligjet, atyre duhet një funksionalizimi tyre që jo vetëm të ngelen të shkruara dhe të miratuara në parlament, po për kundrazi të zbatushme dhe që prej pushtetarve deri të qytetari i thjeshtë të ndjenjë përgjegjësinë ndaj ati ligji. Për një kohë kaq shkurt prej se je kryetare, a ke kontakte me partitë të tjera? Ke arrit me këto kontakte? Partia është e hapur për të gjithë. Si individ, normal që njoh, sepse kisha 3 muajt
para zgjedhjes kam qenë në pozitën e këshilltarit politik të ministrit Agim Çeku dhe në shumicën e kohës kam arritur që të njihem me personat në fjalë. Mirë, po si parti në cilësinë e kryetarit akoma nuk kemi zhvilluar ndonjë takim, por ne jemi të hapur dhe jemi për bashkëpunim me të gjitha partitë, sepse pa kurfar dallimi, secila prej partive politike në Kosovë konsideroj që ka dhënë një kontribut, qoftë mirë, qoftë vogël, qoftë madh, ka dhënë kontribut për avancimin e shtetësisë. A do të merrni pjesë në zgjedhje? Po. Do të merrni. Keni bë plan si tek qysh, çfarë? Në bazë forme apo do të shkoni të vetëm? Më thënë drejtë, në bazë të reformës zgjedhore, edhe pse akoma nuk është vendosë, ky 5% neve na ka sjell një para një dileme të madhe. Sikur të kishte qenë 3%, atëherë pa kurfar hezitimi, me bindje të plotë do thoja se ne do të konkuronim si të vetëm. Ne e dim që në fund shtatorit akoma nga ana presidencës nuk është përcaktuar data e mbajtjes zgjedhjeve lokale, mirë po sido që të vendoset, në zgjedhje lokale mendoj se duhet shkojmë si të vetëm, për arsye se duhet testu se ku jemi si parti. Ndërsa kur plasim për zgjedhjet parlamentare, 5% që si të vetëm, ose 7% që si koalicion, atyre neve duhet mendoj mirë, dhe ajo që mund të them, normal që koalicioni është i mundshëm, mirë po qëllim i këti koalicioni do tjetë që tjetë sa ma i natyrshëm si koalicion. Tjetë pikat e programeve, ato që na lidhin, dhe konsideroj se sa ma i natyrshëm tjetë koalicioni, aq me i qëndrushëm. Cilat parti konsideroni ju për momentin, do të në basë fushve primi të tërë edhe në basë pak a shumë sa është qeni, që mujnë ju për shtatë. Tashi nuk mund të flasë si lideri partis, tash dhe të flasë si një ose e skenës politike në Kosovë. Qa shtu ke dhe pytja? Nga plan programet e partive që kam arrit t'i lezoj, besom që në shumicën prej tyre ka shumë pikat përbashkëta që janë pikrisht dhe një disa trojeza... Pykja nuk ketë do të thotë për qka ju shkruan aty, po në bast veprimit tyre, fush veprimit tyre që ishe njëtën e përdiqme, cila është ma afërta? Nuk ka të afërt. A më ndonë që është pikrisht... Që mund të ashtë me një herë të ashti. Po, a më ndonë që është pikrisht për shka këtë tyre të koalicionet dhe të panatyshme që nuk e në definume dhe mërëna notë e zëndrojnë programet e... Në basë përvojës si qytetari Kosovës, derin ditët e sotme, ne kemi pas rastin që banë koalicionin mes partive edhe asë njëherë nuk ka qenë qëlimi i avancimit të një qashje, po unë konsideroj se kanë qenë interesa individual. Qenurit në pushtet nuk është kushti domosdoshëm i të bërit politik. Politika në vetë ngërthen nocioni politik, në vetë ngërthen i kuptim pak ma të gjanë, dhe qenurit politikan zdo të thët me gjdo kush që t'jesh minister, ose t'jesh kryeministër, ose zavends kryeministër. Pozicionet paka shumë ndryshojnë, dhe nuk ka parti përjetësisht qenë në qeveri, gjë që do të thët për një, dy, ose ajde e fundit mund t'jetë tri mandate, pa tjetër se do t'luen pozicionet pozit-opozit, kështu që në kuadrë të kësaj, duhet jemi shumë të kujdesshëm kur flasim për koalicionin në tarmën. Një pytje do t'ju bëjuve për Majlinden, po do t'i paraprimi një pytje njëherë. Cili është roli juj për momentin parti? Unë jem nën kryetare. Nën kryetare partisë. E zgjedhëm kuvendin e fundit. Majlinda ka qenë atë kohë e zgjedhëm si kryetare forumit grusë. Po, në fillim ka qenë forumit. E ta është i kemi edhe qatë pjesë që ta bojmë vjocimet. Do të të ndë nuk kof kryetarit forumit grusë? Nuk i kemi momentalisht, po jemi në pregaditje se duhet edhe në sikur që kemi zgjedhë kryetare në mënyrë demokratike, duhet edhe aty në forumit me lonë i kohë kandidimit e kush kandidot edhe votohet. Qka ofrane, që shofrane? Se une jom aty në kryetare dhe jom i kom obligimin si nën kryetare, kuptohet, por jam shumë bindu që Majlinda si lider real shumë do të jetë shumë e fuqishme, ato që ka ajo kërkon premije me siguri do të digmoj. Halo se bu në pytjen për Majlinda. Por në për Majlinda në pytje. Jo, thash do të aboj një pytje për Majlinda në ponja. Unë e mendova e bo në pytje. Jo, se bona unë e ditë. Por nuk do t'jem e mërzit shme
Se do të me pas kujdese, na atë vjetër edhe kemi ato në veti që dim ma mire, dim ma shumë. Ta shi ka një kohë e re dhe do të kemë shumë, shumë kujdese. Që do të thotë do të aluni rolin e një këshiltore apo një mbikëqyrësit partisë? Nuk o morë alonat pozitë, në nënkryetare. Nënkryetare, po. Për ma vonë këshiltare. Ma vonë. Dihet i ka shumë vjet për vojnë politike edhe din edhe qysh më përgjegjë. Edhe u mundu me ma jap një përgjegje, tu e di që më mi abu një pytje të pakanshme, u mundu me ma jap një përgjegje vetë. A cilë është ajo? A mendoni që Majlinda mundet me pas trampolin këtë pozitë? Pse? Pse? Tuta sa qiu? Po. Prej një kryetore partisë e murë si kryetore partisë ora, edhe e shfrytëzoj si trampolin për të bo bashkangjitje me LDK-në dhe bo në nënkryetare LDK-së. Rasti Agim Çekut, rasti i të tjerve, rasti i në gjatë dacit. A kini atë frik? Jo, fare. Jo, se na, unë dhe Malida njemi shumë ma herët, edhe në drejtori rrugëve, kur kom qenë une drejtorish, ajo ka qenë me një ekip të ndërkomtarve për një projekt, edhe kur ka fillu ajo mu me më tregu qka do të thotë socialdemokracia, unë e kom mete dhe shqyqova, thash Majlin, prej kajt e din t'i këto. Kom qenë me një seminar në Zvicër, në Gjenevë, fakultetin Cazin. Në Zvicër, nuk e di ku ke. 2000-ën, sfida për të bërë politikanë e shqyqova. Thash pa tere, pëse s'ku në bashkan qitësh? Prej atë e shqy, du me thonë që ma shumë se 10 vjetë, ajo është e na, e pse jo me bindun që nuk ndodhë si kur me tjera, se në zemre ka qatë drejtim, qatë bindjen, a tjera, to livizje tjera që janë prej individve, ato janë vetëm për që është personale dhe intereset. Na interesin e kemi programin edhe mëshmi me bindë opinionin tonë, që kjo program është shumë, shumë i favorshëm, i mirë për qytetarin. Qytetarin edhe shpresojmë në reformën të numrimi i votave. Une, vetëm aty e kom frikë, se kom frikë për mbrana partisas, angazhimin e krejt, vetëm e kom frikë qysh do të kalohet. Që se vazhdo në reformës zgjedhore qështu, unë jam ka shë një para marveshje gjatë reformës zgjedhore, veç jenë të para përgatit të enin për koalicionet ashme, qashtu spaku si pas analizave të mija, nuk du me i folë, po ndryshë kanë qenë fjallë, ndryshë ka qenë marveshje në shkume për tre liderve, po ndryshë është të dalë, po shqie që është një të enin përgatit, në si do të qëftë po e lojmë kohës me e po. Do të presmi në kohën tonë. Jemi të opritë gjithë. Pa tjetër, nuk dorëzohem. Edhe do të punojmë. Do të punojmë, humbjen si nocion nuk e njohim. Nuk e njohim, po vetëm dalje për situatës. Tam, egzistojnë situatët dhe daljet për situatës. A ka forum të burrave? Asë një parti se di që ka forum të burrave. Kanë forum të grusë, po forum të burrit jo. Patë mirësisht, në kuadrë të partisë egzistojnë një numër i madh i burrave dhe ajo që duhet të them edhe të theksoj, është fakti se kemi një kuadër shumë të pregatitur edhe profesionalisht. Në mesin atyre burrave, gjithë janë ekonomist, janë inxhinier, janë mjek, janë stomatolog, dhe ka knatësinë edhe të qenurit liderit tyre për atë sa i dinë që janë njerëz nivelit. Që ta përmbushi përgjigjen e zonjës Kaqull, lidhur me atë, pse Majlinda nuk mund të jetë një nga trombolinat e radhës. E para, unë konsideroj që njerëzit të cilët kanë vetë besim të vetja dhe atë e kanë dëshmu prej vitësh, atëherë është shumë thjeshtë edhe përgjigja t'jepet me jo, si që tha zonja Kaqusha, sepse konsideroj se njerëzit që nuk bujnë nga kompleksi inferioritetit, nuk kanë pse të hezitojnë ose të shfrytëzojnë shanset ose momentet. Edhe psikologjia shpjegon shumë bukur, ne kemi dy kategori njerëzish, nga ata të cilët bujnë nga inferioriteti dhe ata të cilët vetën e konsiderojnë si për nga të tjerët e që në psikologjin jetë me snobizëm. Nuk i përkas as njërës as tjetërës që nga vitet e 90-a jo me përfshime në aktivitetet shumë të politike që kanë të bajnë me qështjën e Kosovës, po ja që me të menduar mirë edhe për kundër ofertave të shumë të nga partit tjera, kam zhedh aty ku janë bindjet e mija dhe ndjej personalisht se unë përkas kësaj partije.
Unë pyetjet që më të bëj për hir të publikut, sepse duan me ditë, sonte unë nuk jam të bëj fushat të ndonjë partie, se të ke fundit edhe nuk ka zgjedhje që minimu ose me bëj përkrahje për një me bëj fushat për një parti, jam të bëj fushat për dy seme. Jo veç për gratë, për gjakun e ri, që t'i futen kuadrat e mirëfillta politikës, ta marrin të rritë ndorë, femrat po që po, po edhe të hecim matutje me sa ma shumë ekspert teknik. Ta është ta me të regu sonte që ka parti cilat në njërën matë mundshme, matë mirë demokratike i bojnë zgjedhët, sa do që tjetë parti, s'po thome vogël, po parti me jo fort shtrimje, shtrimin e keni në gjithë Kosovën, po, po me baza në ndegë e degë, ato nuk i di sa keni arrit me i bo. Do të thot, ideja është që këso loj ndryshimet kënë gjitha parti që t'i ofrojnë në tarmen edhe program, në bas truni të rritë t'i ofrojnë edhe qytetarit kosovare dhe votave. Së kam të boj me asë një parti, është koha kur na duhet t'a përfundojnë, po përfund edhe 10 minuta diku kem kohë për ju, për fund, qëndrimi juj për femnat edhe nume në luft, si parti? Unë fatmirësisht vi mbrej komunës Gjakovës, e cila konsiderohet si komunat e cila ka pësuar mas shumë ti gjatë luftës fundit. E ndjej, dhe kjo normal që nuk ekziston femër që kur i kujtojmë ato vitet e luftës, e sidomos në qytetin ku i rritë lindë, nuk ndjejmë emocion dhe nuk ndjejmë një lloj dëmshurie të pa fund. Ekziston një numër i madh i grave të cilat për fatin e keq shtyre sot janë ose pa burra, ose fëmit, ose nuk i kanë vëllezrit. Ekziston numër i madh i fëmive të cilëve ju mungon babai ose ju mungon nana dhe si shtet nuk është bërë mjaftueshëm atë sa meritojnë. Konsideroj që kjo shtresë ka që denoncuar dhe ka që përbujtur, ka meritu një respekt matë matë dhe një flasë gjithmonë në kuadrët sistemimit tyre mbrenda miratimit të një ligji i cili e sjell një mirëqenje të paktën. Për qëndrimi ju i pikërisht për këtë ligjin që në këtë kategorinë e viktimave të luftës do të thotë futen edhe femrat edhe unume. Është absurd i kohës në bazë debati që kam dëgju në parlament, normal që e përkrajmë fuqishëm dhe po tishte mundësia që tje zëri ju në të dëgjojmë brenda në parlament, unë mendoj se ligj është dashtë me automatizëm të aprovohet. Unë pësëson të e kam vëtu ma lindin është pëse une e një prej vëzhlis, ne imi rritë në të njëti në qytet, unë e di që shumë atë e majnë manë si një nëzonë se qëkëllqyshme, prej atërë po si një kuadër që do të premton të ardhmen shumë, ka qenë edhe kryetari rinis? Po, është vitet 1990 deri në vitin 96, kryetare organizatës rinis shqiptare, e deklaruar si jo politike, po aktiviteti saj ka pasur bëj kryesisht me organizimin e të rinjve, sidomos shkollave të mesme. Ndërsa ata që kanë pasur rastin me pa, atëherë si fëmi, po thonë, ka qenë shumë njoftën për moderime, recitime, drama, ka qenë shumë, si fëmi ka qenë shumë aktiv, shpresoj që gjithë e përvojë deri tashme, të ndihmon në të ardhmen politik, po jo vetëm në politik, për gjithësinë jetën në Kosovë. Valon, të faleminderit shumë, më duhet ta them edhe një gjë, që jeni televizioni i parë, në cilin unë e bëj promovimin tim, e gëzoni respektin tim për asat njo si njeri me potencial shumë të madhë, e shohë që këtu keni një kuadër shumë profesional dhe jeni të organizum shumë mirë. Kështu që nderi dhe knaqësia ka qenë e imja që për herën e parë që palosëm këtu, të flasë pak edhe për veten, por edhe për të ardhmen e partisë, dhe në kuadër të kësaj, normal që gjitha ato një farforme, gjitha ato aktivitete një farforme e kanë lanë edhe një njollë, e ajo gjithmonë ka qenë e të qenurit i pari në mesin e tjerve. Një ambicje t'il, unë konsideroj që është shumë pozitive, sepse në leadership mund të kesh shumë një uri, po pa tjetër që kërkohet një ambicje ma shumë në mënyrë që t'arrish dhe i t'ajtësa. Suksesën t'armën. Faleminderit shumë. Para se me përfundu rrëth, veç edhe një pyetje për ju. Rosti i veteranëve të luftës tash, aplikacionet që e në bo, të tëtë si pjesmarës të UQK-s, në dëllën edhe aplikacionet e të ndjerit Mahmud Bakolli dhe Tazem Vlosit. Une nuk kom një huri për angazhimin e tyre,
Prej zotri Mahmud Bakalit, njerit komunice ka qenë këshiltar i Adem Demaçit, po. A i vetë në ka thonë, po, po. Ja i vetë në ka thonë që është njerit që li ka dalë prej burgut edhe une kom dëshirë të këshiloj pak në lidhe me angazhimin politik. Po. E sa ka qenë matutje, angazhimi edhe në kohën e luftës, ajo është diçka tjetër, po po ju thonë, drejt veterani si, luftës është diçka tjetër në krahasim me angazhimin për Kosovën, për këto që ka gëzojnë më sëtë. Përëndej, unë po thomë të gjdo njeri, gjdo qytetar ka donë me një mënyrë kontributin, edhe me protesta, edhe me ndihma sociale, me grumbullimin e mjeteve për qoftë për fondin e 3%, qoftë për këtë fondin dhe 20%, e prandaj une nuk kom një huri për angazhimin personal. Do të thotë ju personalisht nuk keni qenë në listën e tillë? As, po mendoj me hinë atë listë. Jo, me hinë listë. Në listën e Adem Demaçit si këshilltar politik. Une kom pas takime me shumë njerëz, me zotë Adem Demaçit nuk kom bisedu në këtë mënyrë si këshilltare, fare. Po, jo. Do me thonë, une s'kom qenë atë grupë. Por, ka pas raste kur me dy vetë që kanë qenë të organizumë, kom thonë që ofë se ju vynë diçka lidhe me do ura në luftë, unë me gatshme me kolekte mi, me ju ndihmu me skicat, me projekte. Por, nuk kom pas qatë kërkes. Në Shqipëri, gjithashtu, kom vizitu edhe shtabin, aty jemi paraqitur dhe me bashkëshortin tem, cili është njeri sportit, ka thonë, për ushtrime, për ushtar, jom i gatshëm. Prandaj, se cili njeri me një mirë ka deshë me edhe në formën në vetë. Po, po si... aplikimi për këtë status është diçka tjetër. Unë mendoj se është bastardu pa. Ndoshta nuk e kom lexu unë këtë të drejt aplikimin, kanë, po. Nuk e kom lexu unë qka edhe kush përfshihet, po që, po ju thom vetëm një rast, lidhe me ndihmën shoqatës në Nëna Teresë. Nas në parti kemi pas në kryesi gjysën e njerëzve që kanë qenë angazhumë në shoqatë. Edhe di rastin konkret kur kanë qu, jo ushqim, po përfuni ushqimi të edhe do tesha në... Se di se vetë personalisht kom qenë këshillin e emergjencës, a është ashtë të prande, informu, e, po... une nuk e di, a është ajo ndihmë, po si nuk është qenë... ndihmë. Edhe kanë qenë problem, kanë qenë burgosur, ka ferizoj, ka jezirëci. Pikësht kjo këshili emergjensës ka qenë si në kone për pashme kër kanë qenë celulat mandan që ta qenë bodo. E tashti, a është edhe kjo strukturët cilë duhet më përfshi apo jo? Ekziston një rrezik tjetër në kuadër të kësaj. Dihmën shumë të madhe. Konsideroj se është një rrezik tjetër për mbrenda kësaj. Edhe gjithmonë ekziston frika se mos njerëzit të cilët me të vërtet kanë kontribu ngelen jashta këtyre aplikimeve. Unë mendoj se këtë duhet me qenë pak veterani luftës është ai për mu me njëherë ai që ka kap pushkën. Është e vërtet. A kush ka ndihmu solidariteti? A për kas të luftës në shqiptar. A ka mbet, se gjithë njoni me një ose tjetër form ka kontribu. Unë me njërën teme kom provu. Me siguri edhe ju keni dhona një që keni qenë edhe në atë kohë shumë atri, po, aplikimi... Shpesojmë që në tarë me në tërgullohen se anët shumë, shpesoj që edhe juve t'ju shoh sa ma aktiv, s'po thomë me qenë pushtet, po sa ma aktiv, s'po aku që t'ju shijet puna juj, unë i falenderoj, falenderit për pjesëmarrjen. Falenderit për ftesë. Valon, falenderit shumë. Hapsinë edhe në debate tjera politike, ku do t'marrën edhe tjerë, do t'juftojmë, sigurisht tash. Shumë falenderit. Kërsoja një kontakte kemi vënë.